At dheja, momentin kur ka vendos për me shku në Shvegji, mu mu ka këpuq këkra. Sërë mu komplet mu ka hek për vetës, tlap. Nuk e di sa vështire kom pasë dhe me thonë, kur vendosi, po unë jam shumë i lumtur për shkak se sot edhe Adhea po pret me gëzu Zoti, ka bashkëshortë në shtatë zone. Pra do bësh gjagje. Edhe Adhea do ta ketë vajzë. Super! Po pse u preke tek videoja, pse u preke kur po shije videon e ti? Ai abazhuri kaq i rëndësishëm është? Jemi, nuk e di, Adhea ka qenë në përta më këput kjo dorë për shkak që momentet më të rëndësishme një që i kom pas, marja e vendimit dhe më tërë më largu për i televizionit për krejtë sandeve, unë atë dhe në kom pas afer vetës. Rjona Adisa e kom pas vështirë kur ka shku atë dheja me shku më ullë në karik ku jeti sët të emisionit. Për shkak se nëse ka dash dikush mi kry krejtë sandet e mund shme, a i ka kry. Unë vishë më ullë. Kitë sandet e mundshme, kërit për gjithë shkafin dhe me tonë sa i përket emisionit, sandeve të banesës, shpis, gjithave, dhe me tonë para se marrë të qëndresa, njetë, dhe me tonë, të kun, njetën time, më fakt atë dheja i ka kryë. Unë nuk kom ditë asë shka është me pagu rrymë, asë shka është ujë, asë a duhet mu marrë me gjanat tjera të emisionit. Më fakt, u prejka përshkak se më ka qëndrua atër vetës të mire në të keqë në kemi ndoa bashkaresht, edhe sot e kësa i dite dhe me tonë jemi bashkë edhe konsultohem për gjithë shka. Për gjithë në gjë. E pave ato... Abazhurin. Abazhurin që... Ishte durata jote. Dhe me tonë, kur shkova mas sa e sove mas jo martu, shkova drejta tjetë, edhe thash, po du me dalë bashkë se s'ko mujtë me të ble kur gjohë në Kosovë, edhe po du, në fakt, me dalë me ble një abazhur edhe me talon dhurat. Shkova, qatë ditë që jam shku unë atje, në karantino hi Kosova. Pandemia. Atje më kanë zonë.